أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل عملي صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل فيه نصيبا لأحد من خلقك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فلندريم ذا الأضرار إذا قوين الله جل جلاله ويثلنا بغاتون ذا فرج شمرين بغاتون متين رثينا صلاة السلام تشوفش ببي غامبير صلى الله عليه وسلم فملنتي شوكتتي وجيث مسلمان شباسون وزيم نتيرة تردد نجوكيمة اللهم آمين. Vazhdojmë me pjesën tjetër të ciklit të ligjëratave, pjesa që do të flet për etapat e mosqeverisjes me ligjin e Allahut subhanahu wa taala, prej kur kanë filluar dhe deri në zamanin tonë. Javën e kaluar folëm se njerëzia ka qenë në një umet, në një rrugë deri sa ardhë shejtani dhe i nxjeri për rrugë. E pastaj Allahu dërgoi pejgamber, përgëzues dhe kërcënues, që t'i paralajmëroj njerëzit, t'i këshilloj njerëzit që t'kthehen në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Tha Ibn Abbasi, njerëzia vazhdoi 10 shekuj të jeton në një rrugë, në rrugën e Ademit alayhi salam. Dhe pastaj në kohën apo në periudhën e popullit të Nuhit alayhi salam, ndodhi shirku dhe u largua njerëzit nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe Allahu dërgoi Nuhin alayhis salam si të dërguarin e parë dhe për ta vulos pejgamberin edhe legjislacionin e pejgamberve me Kur'anin, me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe me Kur'anin e zbritur nga ana Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj përmendëm se njerëzit janë ndonë dy grupe, një grup që ka vazhdu me punu me sistemin e Allah subhanu wa ta'ala dhe një grup që ka vazhdu me jetu jo me sistemin e Allah subhanu wa ta'ala. Përmendëm se grupacioni cili vendosit jeton si pas sistemit e Allah subhanu wa ta'ala ishin dy lloj të njerëzve. Lloj pari njerëzve ishin pejgamber qeveritar, ishin pejgamber edhe qeveritar, edhe pushtetar. Prej tyre ishte Sulejman a.s. Prej tyre ishte Davud a.s. Prej tyre ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që Allahu ua kishte dhënë edhe pushtetin, edhe qeverisjen, edhe me qenë kryetar të i njerëzve, qeveritar, po një ashtu tjetë edhe pejgamber i dërguar nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Ky ishte grupi i parë, edhe grupi i dytë ishin qeveritar të cilët kanë punuar sipas sistemit të pejgamberit që ka qenë prezant në mesin e tyre, apo pejgamberët që kanë qenë më herët. Dhe na cekëm të kjo pikë mos me harue, se prej qeveritarëve që do të përmendet më vonë pasaj në zbulimin e dyshimeve, më saksisht të Jusufi a.s. do të përmendë diçka e cila në si pas të dhënave historika aludon në atë se mbreti që ka qenë në kohën e Jusufit a.s. ka punu si pas sistemit të pejgamberit që ka qenë para tyre si pas të dhënave historike, do të cekim kur t'i vjen momenti. Dhe tash flasim për grupin e dytë të njerëzve, ata të cilët kanë zgjedh me punu jo me ligjin e Allah subhanu wa ta'ala. Dhe këj grupi njerëzve, apo këtë lojt të njerëzve të të ndojmë në tre kategori, në tre etapa, pra etapat e mos qeverisjes dhe mos të jetuarit si pas sistemit Allah subhanu wa ta'ala. Qoft ajo në arbitrim, kur kanë probleme njerëzit, qoft ajo në zbatimin e jetës e tyre të përditshme. Të dy çështjet, pra mos zbatimi i sistemit të Allahut subhanahu wa taala tek njerëzit vet dhe pastaj tek arbitrimi i njerëzve kur kthehen në problemet e tyre. Allahu thon Kur'an ya ayyuhalladhina amanu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. O ju që keni besuar, nënshtrojeni Allahut, nënshtrojeni pejgamberit dhe udhëheqësave prej juve. E kur të keni mos marrveshje, farudduhu ila Allahi wa rasuli. Mos marrveshjen tuaj, ktheheni te Allahu dhe i dërguari i Allahut subhanahu wa taala, në çoftë ju besoni Allahun subhanahu wa taala. Pra kjo është çështja e arbitrimit, se Allahu ka thënë fi shay'in, në diçka. Është e pashquar, pra gjithçka, e vogël e madhe, duhet me kthiku
te libri Allahu subhanahu wa ta'ala dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse na fillum të flasim kështu, do më thonë, folëm për atë shirkun klasik që ka ndodhë në kohën e Nuhit a.s. se si ka fillu shirku, dhe tash thamë që do të flasim për shirkun bashkohor, se si ka fillu, si ka ardhë kjo shirk bashkohor që t'i uzurpon tokat e muslimanve dhe shumë për njerëz të binë në këtë shirk bashkohor. Pse i përmendim këto etapat si ka ndodhë kështu më radhë? Për shkak se është një rregull shariatike shumë e rëndësishme. El-hukmu ala shay'in far'un min tasawwurihi. Dispozita e një sendit është dek e perceptimit atë sendit. Pra nuk mundemi me a dhonë dispozitën një sendit, me gjyku një send, pa e kuptua, pa e perceptua, pa e kuptu qka është kjo send. E na i përmendim këtë etapët të cilët ka ardhë kjo liq, apo kjo sistem, i cili i qeveris kokat e njerëzve, popujt e muslimanve, se si ka ardhë të këtu dhe qka kanë full djetarë, dhe a ka në një farë gjashmëria, ka ndodhë diçka me herët, diçka e ngjashme kështu që shpëndodhë këtë zamanin tonë. Për shkak se, kur dikush del dhe flet për filan çështjen që ka ndodhë para shumë viteve, qindra viteve, flet shumë lirshëm, sa e ka kalu e periudh kore. Kanë vdek njerëzit, kanë vdek qeveritarët, kanë vdek policia e tyre, ushtria e tyre, kanë vdek ata njerëz që janë përsekutue, janë më edhe kështu më radh. Është lehtë me flet, me fol për ata që kanë vdek. Mi pranoj me këshill, a ka ngjashmëri me këtë tonën këtu? Dhe na ta shohim që ka shumë ngjashmëri. Mos themi që është e njëjta. Mos themi që është e njëjta, ka shumë ngjashmëri. Edhe cili duhet të jetë qëndrimi jon ka shiksojna. Cili duhet të jetë qëndrimi jon ka shiksoj, cila është e ngjashme atë çka kalua. Edhe cila kanë pasojë ja kësaj ngjashmërie pastaj. Ato apo a kuptuar? Për ta gjykuar një send, duhet patjetër fillimisht me e kuptue, pastaj japim dispozitën shariatike. El hukmu ala shay'in far'un min tasawwurihim. Etapa të cilat të cekim na, është etapa e lashtë, e hershme shumë, etapa e mesjetës, edhe etapa bashkohore. Periudha, apo etapa e mesjetës, është periudhë që kthehet shumë lashtë. Kur kthehet? Kthehet dikon në vitin 1792, 1750 para erës tonë. Do më thonë, para lindjes e Isait a.s. dikon 300 vite për bje. 1750 para erës tonë. Do më thonë, shumë e lashtë. Kuna këthen kjo datë, apo kjo vit, në këthen në periudhën ku supozohet se jam përpilu ligjet e para. Si pas të dhanave historike botërore, supozohet, pretendohet, thuhet, se në këtë periudhë kohore janë vendos ligjet e para, pra janë përpilu, janë shkrujt ligjet e para. Kjo nuk është sakt, mirë po kështu ata thonë, se na të trekim se kush janë ligjet e para. Ata thonë, do më thonë, si pas historianëve botërorë, dhe si pas gjurmimeve arkeologike, janë gjetë, do më thonë, në për gurë, në për murna, në për vende që janë gëvend ligjet e para. Pra viteve 1792, 1750 para erës sonë. Dhe këto kthehen tek ligjet e njohura si ligjet e Hammurabit. Ligjet e Hammurabit. Këto mendohen se janë ligjet e para. Këto ligje janë dikun 282 deri në 300 ligje shkojnë. 282, pra ky person ka qenë sundimtar i Azis mesme, apo lindjes së afërt. Këtë periudh ku jetojnë tash, ku është Shami, Iraki dhe këto vende, thuhet që këtu ka jetue dhe këtu i ka shënu, i ka ngëdhend në për gurë, në për sendet që gëdhenden, dhe thuhet që këtu janë ligjet e para. Mi për kjo nuk është e sakt. Për shkak se ligjet e para që janë shënue, që janë në tokë, janë ligjet e Allahut subhanahu wa taala. Duke fillu pejta Ademi a.s. pastaj Nuhi a.s. dhe pejgamber pas pejgamberi që Allahu ka dërguen ose me legislacion të ri ose me legislacion të pejgamberve të mëhershëm.
vetëm kanë vazhduar rrugën e pejgamberëve të mëhershëm në zbatimin e ligjit të Allahut subhanahu wa taala. Pra më e saktë është edhe këto ligj që kanë ndarë nga Hammurabi, që supozohet që janë të Hammurabit dhe janë 282 ligje, këto nuk janë diçka tjetër pos kundërshtim dhe krelartësi dhe dalje karshi ligjeve të Allahut subhanahu wa taala dhe pejgamberëve që kanë qenë në atë zaman. Kjo është periudha e lashtë. Periudha e mesjetës, periudha e mesjetës flet për periudhën e apo flet për kushtetutën apo ligjet e përpiluara nga ana e Justinianit, njënit prej perandorëve më të fuqishëm të perandorisë romake, që në periudhën e tij kohore perandoria romake ka arrit kulminacionin e zgjerimit të saj. Në vitin 325, Konstantini bëhet i krishter. Konstantini bëhet i krishter dhe rrjedhimisht qeverisën e tyre ata e zbatojnë në bazë të Injilit dhe të Teuratit. Diku ka fundi shekullit të 6, shikto që jam të i fol, të thot dikush, o gjo, historive këto, shka kanë lidhe këto me kufrin, shirkun, kanë shumë lidhje. Për shkak se neve na duhet ta shohim historien, se shikan rrjedh gjanat, për shkak se historia përsëritet, vetëm se autorët janë të ndryshëm. Historia bukfal përsëritet. Vetëm se autori është qetërkush. Enët kanë ndryshuar veç, njerëzit kanë ndryshuar, ama historia është e njëjtë, përsëritet. Diku ka fundi shekullit të 6 apo ka mesi i shekullit të 7 ka qeverisë me perandorin romake Justiniani. Dhe ka qenë perandori i parë apo qeveritari i parë i cili ka përpilu një kushtetut me ligje. Është interesant se mu këtë periudhë kohore ka ndodhë diçka shumë e madhe në aspektin botror. Mu këtë periudhë kohore kur Justiniani ka qeverisë me perandorinë romake dhe ku fitë e perandorisë romake kanë arrit kulminacion në zgjerimit të saj, mund këtë periudhë kohore ka ndodhë diçka shumë e rëndësishme. Dhe kjo ngjarje na ban neve një sinjal. Me një anë, Justiniani i cili ishte i krishter dhe rrjedhimisht prej paraardhësve të tij ai po zbaton të atë çka është në Injil dhe në Teurat te popullata e tyre që ai qeveriste. Në këtë periudhe ai vendosi me bu disa ligje, jashtë Teuratit dhe Injilit, plus ligje tjera. Mund këtë periudhë kohore ka lindë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mund këtë periudhë kur Justiniani dhe këshilltarët e tij kanë vendosur të bëjnë ligje tjera për shkak se ligjet e Teuratit dhe Injilit sikur nuk janë të përshtatshme për popullatën, në këtë kohë ka lindë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Që na jep një sinjal historia se mund këtë vakë ka orë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që Allahu ta dërgon me vulën e pejgamberisë, me legislacionin gjithë përfshirës, i cili do të jetë zgjidhje për gjithë njerëzimin. Dhe s'ka më pas nevojë me shtu ligje tjera jashtë ligjit të Allahut subhanahu teala, siç veproi Justiniani. E pse Justiniani vendosi me boksi ligje? Do të thonë kur e çeveriste popullatën që ai çeveriste, pse vendosi me boksi ligje të reja? Por shumë shkaqe. E para, ne pyetim, Injili a është libër i ligjeve apo është libër me një tematik tjetër? Allah neve na tregon Kur'an në surën Ali Imran dhe thot në gojën e Isait alayhis salam, "Wa li uhilla lakum ma hurrima alaykum." Dhe që u apo juve të lejuar diçka që ka qenë ndaluar në Teurat. Pra, Allah dërgoi Isait alayhis salam me një libër. Cili është libri? Cili është libri që Allah dërgoi Isait alayhis salam? Injili. Në këtë libër Allahu u a ka lejuar disa sende që u a ka ndalu ben Israelve në Teurat. E cila ishtë tematika i Injilit, thot Shekhu l-Islam Ibn Taymiyyah, rahimullahu ta'ala, në linë të i el-Gjawabu s-Sahih li men beddele din el-Mesih, edhe Ibn Qayyim, në linë të i Hidayatul Hayara fi Ajwati l-Yahudi wa n-Nasara,
se shumica e Injilit tematikën e ka këshilluese me nxit për botën tjetër. Shumica e Injilit, apo në Kur'an kemi ngjarje që të nxisë me punë të mira, me shku për ka Allahu subhanahu wa taala kështu me radh. Mirpo, fillim me mbarim ka ligje, ka norma, edhe kështu me radh. E Injili, thotë Ibn Kajimi, dhe Ibn Tejmija rahimahullahu taala, Injili tematik kryesore, domethënë pjesa dërmuese e Injilit ka qenë këshill. Pse? Për shkak se Allahu dërgoi Isajin alayhis salam te Ben Israil në periudhën kohore ku Ben Israil i kishte mlu llomi i materializmit. I kishte mlu llomi i materializmit dhe Allahu dërgoi Isajin alayhis salam që t'i nxjerrë prej këtij llomi, ta lënë materializmin dhe të mirën me shpirtërorën të kthehen te Allahu subhanahu wa taala. Dhe si rjedhoi Teurati më herët i Musait alayhis salam ka qenë libër me ligje. Tematik kryesore ka pas më shumë ligje, kurse Injili libër me më shumë këshilla për mukthi te Allahu subhanahu wa taala. Tash me këto dy libra kanë qeveris perandoria romake prej në kohën kur Konstantini ka pranu fejna, do më thonë, krishterizmi në vitin 325. Dhe kështu ka vazhdu teri kur? Teri në kohën e Justinianit. E thonë djetartë, pse në kohën e Justinianit pat nevoj me boj ligje tjera, asë mjaftoj Torati dhe Injili? Asë mjaftoj Torati dhe Injili? Djetarë kanë cikë ma shumë se sa një këndë. Ma shumë se sa një këndë. Pse Justiniani është detyru me bo ligje tjera? Është detyru, supozimisht po themi, është detyru me bo ligje tjera në një kënd prej këndër se s'ka pos zgjidhje të Teurati edhe të Injili. Në përmendëm se në kohën e Justinianit perandoria romake ka arrit kulminacionin e zgjerimit të saj. Dhe si rjedhoi, nuk kanë qenë vetëm të krishterët, vetëm Beni Israilit në pushtetin e tyre. Janë fut popuj të ndryshëm. Popuj të ndryshëm në pushtetin e tyre. Kurse Teurati, një prej këndeve, sepse ka bu ligje tjera, për shkak se Teurati dhe Injili ka qenë libër për Beni Israilit, jo për gjithë njerëzimin. Për shkak se Allahu në çdo shpallje u ka shpallë pejgamberve, se ka marrë një pejgamber vula pejgamberisë. Legislacion gjithë përfshirës, ti bjenën likull lishe, spjeguas për çdo send. Qëli libër është këtë? Kurani. Kurani është spjeguas për çdo send. Pra, një prej këndeve, se pse ka bo ligje tjera, për shkak se Teurati dhe Injili kanë qenë libra për Ben Israilit, dhe si rjedhoi në perandorinë romake janë zhëru shumë kufi dhe kanë hirë shumë popuj tjerë, dhe këto ligje s'kanë qenë përshtatshëm për popuj tjerë. Kjo këndi parë. Këndi i dytë është se Teurati dhe Injili në kohën e Justinianit kanë qenë libra të falsifikuar. S'kanë qenë libra ligje nga Allahu subhanahu wa taala. Kanë qenë të falsifikuara. E kur është ndonjë ligj i falsifikuar, rrjedhimisht është ligj i njeriu, jo i Allahu subhanahu wa taala, çka ndodh? Sot e vendosin një ligj, pastaj mas 10 viteve i shtojnë disa amandamente, disa nën ligje, disa nejnë, edhe shumë rrëpë. Pse? Për shkak se ligje që kanë vendosë nuk është gjithë përfshirës, nuk është zgjidhje për çdo sen, për gjithë shka, dhe si rjedhoj me kalimin e kohës, du të me shtu diçka, ose me paksu diçka. Ato sa do që mundohen me vendosë një ligje, mundohen, mlidhen, ku vendojnë, do shta me vite, për me pru një ligje, edhe në fund që kanë qëllue. Do të duhet pas një disa viteve me pru një ligj tjetër për shkak se ky nuk është zgjedhës i problemeve. Për shkak se ky është ligji njeriu. E ligji Allahu subhanahu wa taala. A ka nevojë me shtu diçka? Nuk ka nevojë me shtu diçka. E tash, Teurati dhe Injili në kohën e Justinianit kanë qenë libra të falsifikuar. Kanë qenë libra të falsifikuar. Argument na thamë që në kohën e Justinianit ka lindë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çka tha pejgamberi sa stem për periudhën kur ka lindë ndaj dhe deri në periudhën e pejgamberisë? Çka tha kur ishte pejgamber? Domethënë mos 40 viteve. Çka tha për atë periudhë kohore? Tha: "Allahu shikoi te banorët e tokës." Fa maqata arabahum wa ajamahum. I urrejti arabët dhe jo arabët prej tyre. Illa beqaja min ahli al-kitab. Pos disa personave nga pasus të librit që këshim bet në fejnë Ibrahim dhe a.s. pa e ndryshu librin. Mirë po nësejt,
librin e kishë ndryshuar, edhe Teuratin, edhe Injilin. E me qenë se Teurati dhe Injili është i falsifikuar, rrjedhimisht kjo nuk mund me qenë zgjedhje për njerëzimin, duhet me pru ato vetë ligje shtash, pasaj ligje, pasaj çdo perandor që ka në perandorin romake, vetëm ka shtu ligje, vetëm ka shtu ligje, dhe këto ligjet bashkore që ne kemi, esencialisht bazohen krejt te kushtetuta Justinianit që ka bëu para sa shekujve. Kthehen te kjo kushtetutë e parë, këta e kanë si bazë prej bazave. Këndi dytë se kanë qenë libra të falsifikuar. Dhe këndi tretë, çka thonë dietar? Thonë supozimisht po themi se Teurati edhe Injili s'kan qenë të falsifikuar. Dhe se Teurati dhe Injili s'kan qenë veç për Israel, por për këtë njerëzimin. Na themi, themi se Teurati dhe Injili, supozimisht po themi, që Teurati dhe Injili s'kan qenë të falsifikuar, s'kan qenë veç për Israel, kanë qenë për këtë njerëzim, mirë po kanë qenë afat shkurte. Për një afat caktum. Pse? Se krejt pejgamber kanë shpallë që ka marrë një pejgamber tjetër. Këto nuk janë përgjithmonë. Këto janë përkohësisht. Ka marrë një pejgamber me një libër tjetër që ka marrë qenë përgjithmonë. Edhe kam i hedh krejt poshtë, do të thonë, legislacionet e mëhershme. Kam i abrogu çdo legislacion tjetër, kam marrë vetëm ligji i Allahut, subhanallahu te Kurani, famëlar. Dhe për shkak këtyre sendeve, është detyruar Sinjoni të bëjë ligje tjera, jashtë ligjeve të Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këtë mënyrë kanë devijuar nga rruga e pejgamberëve të mëhershëm që kanë qenë në kohën e tyre. Periudha bashkohore. Kjo është periudha e lashtë, periudha mesjetare, apo kjo periudha, ato periudha mesjetare e quajnë këtë periudhën e Justinianit, deri në periudhën kur muslimanët kanë arritur kulminacionin e pushtetit në tokën e Allahut subhanallahu që ka qenë periudhë e artë, esencialisht jo besimtarët e quajnë periudha e prapameturisë e errët edhe kështu me radh, duke i ndryshuar të dhënat historike të qarta që kanë ndodhur në tokën e Allahut subhanallahu teala. Periudha bashkohore. Në periudhën bashkohore, kjo periudha bashkohore ka të bën lidhet me periudhën e tatarëve, me revolucionin Borgjes Frances, etapat, mënyrat se si ligjet jo islame janë futur në tokat e muslimanëve deri në periudhën tonë të cilën ne jetojmë. Fillimisht flasim për ngjarjen, ata që e quajnë ngjarje e artë, periudha e revolucionit Borgjes Frances, që ka ndodhur në vitin 1789, ku janë qurë të gjithë, domethënë me udhëcinë e jehudëve, janë qurë në kam për me nda fen prej shtetit. E kjo, jo për diçka tjetër, po për shkak zullumit dhe padrejtësisë të madhe të cilën kanë bizotruar nga ana e kishës drejt popullatës. Zullum i madh, padrejtësi shumë e madhe, derisa janë ngrit me parolën e njohur ihnaku akhira malikin bi am'a'i akhir kisis. Parolën e kanë pas furni çdo mbret me zort e priftit të fundit. Do thonë mirni kët prifta të vrojni dhe kët mbretëve të vrojni komplet që ta ndajmë pushtetin, ta marr pushtetin popullata dhe të thrasin në atë parolën se feja është e Allahut, feja është në kish, kurse vatani, toka, qeverisja është e njerëzve, pra periudha e linjës së laicizmit dhe demokracisë, ndarje së fesë prej kishës, me elon kishën me disa prej adhurimeve që ka të bëne në kishë ditët e saktuara, dhe udhëhecinë e shtetit me e marë popullata dhe jos dëbohë si pas ligjeve të Allahut subhanahu wa taala, dhe pas taj rrjedhimisht pas kësoj, pas këtij revolucioni, ata gradualisht kanë filluar ta fusin këtë ide edhe në tokat e muslimanëve, që do shohim më pastaj. Në këtë periudhë kohore pse ndodhi kjo kështu? Për shkak se njerëzit me moral më të ulët, njerëzit me moral më të pist, ishin njerëz të kishës. U avjedhin njerëz e pasurinë, i mirnin vajzat, i linin vajzat, mirnin fëmijë, linin fëmijë, do më thonë prej padrejtësive, prej më të ndryshmeve ka ndodhë, dhe rrëdhëmish nga kjo ka ndodhë që ata muqua,
edhe me dalë kundër kishës, me nda kishën prej pushtetit, kisha e pas pushtet vetëm në kishë mrejna, jashta kishës më udhëhej popullata në bas të ligjeve që ata i kanë vendosë. E kjo ndodhi kështu, në vitin 1789, 1700 pas 5 viteve, Napoleon Bonaparte ka bërë kushtetutën e parë të ligjeve dhe pas kësaj revolucioni, pas këtij revolucioni dhe pas këtij sistemi të ri tashmë në botë, shtetet janë ndonë në dy sisteme. Sistemi që shkon në kushtetutën e francezëve dhe sistemi që shkon në kushtetutën e britanezëve. E cila është dallimi mes këtyre dy kushtetutave? Kushtetuta e francezëve, ligji Napoleon Bonapartës, është e përpilum që për çdo ngjarje të ketë një ligj, për çdo normë, për çdo punë të ketë ka një ligj. Kurse kushtetuta e britanezëve, pra çdo punë e ka një ligjin, nenin, ligjin, nenin, ligjin, nenin, nuk ka nevojë me bëu kërkime shumë. Kthesh kushtetuta e kanë nenin, edhe zbaton ata, gjikon me ata rastin. Kurse kushtetuta e britanezëve është kushtetut që quhet bisawabiq al-qada'iyya, me ngjarje të gjykuara më herët. Pra, gjykoci kur gjykon, gjykon në bazë të ngjarjeve, i kanë disa ligje, do më thonë, kryesore, dhe bazën më shumë e kanë të gjykimet e më hershme. Filan gjykoci para 15 viteve, ka gjyku me një ngjarje të ngjashme me këta, kjo gjykoci nuk banë kërkimet që e merë këtë gjykim për gjykimin për këtë personin në fjallë. E në qoftë se nuk ka diçka të ngjashme më herët, është ngjarje e re dhe s'ka ku më kthy, atëherë gjykoci prej mendës vetë mundohet e nxjerr një ligj dhe pastaj ky gjykim bëhet ligj për ata që kanë marrë më vonë për një ngjarje të ngjashme kështu. Rrjedhimisht me këtyre dyjave dhe kemi kushtetutën amerikane, cila është e përzimi mes kësaj dhe kësaj, rrjedhimisht te tokat e muslimanëve janë zbatu këto lloj të kushtetutave. Disa kanë lloj të kushtetutave të francezëve, disa të britanezëve, e disa kanë kushtetuta të amerikanëve, shoqërisë Arabia Saudite, edhe të tjera prej shteteve që i kanë të përzimen çështjen e kushtetutave. Ngjarja e tatarëve. Do thonë kjo është pika e parë që ka ndodhur te jo muslimanët. E pastaj si ka ndodhur kjo që të futet te muslimanët, na fillimisht flasim për ngjarjen e tatarëve, pastaj në kohën e mëvonshme çish si kanë rrjedh punë. Periudha tatarëve ka qenë periudha e parë në historinë islame që të largohet shëriati Allahut dhe gjikohet me kështu tjetër. Ka qenë periudha e parë. Ku Ibnu Al-Kamiju i trathon muslimant, Rafidi i trathon muslimant e Bagdadit, i hap dyrt për tatart dhe tatart e sundojnë Bagdadin dhe pastaj vinë sundimi tatarve qindra vjeqarë që kanë arë deri në kufit e Egjiptit, kanë bërë zullum shumë të madhë, kanë derë shumë gjak të muslimanve dhe kanë gjyku me një kushtetut që kanë bërë i parë i tyre Gjingis Khani. Kushtetut e tyre ka qenë e ashtu quajtur El Yasiq, apo që të dhime në këthiri El Yasa. Kushtetut, të dhime në këthiri, kjo ka qenë kushtetut e përpiluar prej grumbullimit të ligjeve, prej islamit, jehudizmit, krishterizmit, dhe shumë prej ligjeve ka pas nga koka e Gjingis Khanit. Dhe në bas të kësaj kushtetute, ata kanë gjykua dhe kanë qeveris në tokën e Allahut subhanahu wa taala. Ibn Taymija, Ibn Taymija ka shkruar në vëllimin e 28 në Mejmua Fetava, ka shkruar shumë fetva dhe shumë shkresa për dispozitën e tatarëve. Pse? Për shkak se në atë zaman, që në thash, më herë thash, historia për sëritet. Në atë zaman, ka pas nga ushtria e tatarëve, që kanë thonë, la ilaha illallah, e kanë falë namazin, kanë agjerue, me tatarë kanë qenë, kanë gjyku me jasikin, kanë qenë në ushtrin e tatarëve. E Ibn Taymija dhe djetarët e zamonët të ti kanë gjerë fetfarën të këfirën e tyre, sa ta nuk janë musliman, dhe kanë donë nga feja Allah, subhanu e tana, dhe shumë prej njerëzve, ju ka linë dyshimi se si me luftu kundër atyre që thonë la ilaha illallah, që shme adirë gjakë atyre që thonë la ilaha illallah. E thonë djetarët e zamanit tonë, kjo është dyshim i vjetër i ri. Kjo është dyshim i vjetër.
shubhat al-jadidah al-qadimah al-jadidah. Dyshim i vjetër, që ka përdor në kohat e hershme, kanë dalë kundër Ibn Tejmijes, me gjykime, me vendime, me propaganda, me çka s'mos. Kanë dalë në zamanin tonë njëjtë. Kur del dikush me luftue për me zbatu ligjin e Allahut subhanahu wa taala, dhe nga pala tjetër del dikush që e fal namazin edhe e jep zekatin, ama ai lufton për me zbatu ligjin jo të Allahut subhanahu wa taala. Dhe u thotë, po jeni të vrokta namazin e falin. Kjo është dyshim i vjetër që përdoret edhe në zamanin tonë. Nuk është diçka e re, historia është e njëjtë. Bukfal është e njëjtë. Ndoshta edhe mund ato toka ku kanë bën luftë muslimanët me tatarët, aty bëhet lufta sot. Dikush lufton për me zbatu ligjin e Allahut, dikush shkon me luftue për me zbatu jo ligjin e Allahut. Falin namaz, hapin zekatin, bëjnë atë punë të mira edhe kështu me radhë. Edhe akuzohen këta që dojnë zbatimin e ligjit të Allahut me xhavarixhizëm, prapambeturi, terrorizëm edhe kështu me radhë. Pra historia është e njëjtë, vetëm se përsëritet kurse autorët nuk janë të njëjtë. Tash është dikush tjetër i zamanit tonë, e në atë vakt ka qenë Ibn Tejmija, rahimullahu taala, si dietar. E subhanallah. Cili ka qenë qëndrimi i Ibn Tejmijes këtë zaman? Ibn Tejmija ka dalë kundër tyre. Ka luftuar, ka qenë xhic. Dhe ka thonë, nesër na fitojna. 100% fitojna. Ata i kanë thonë, o shejh, po thuj inshallah. Ata se të është fitojna nesër, thuj inshallah. Ka thonë, inshallah, tahkikan la ta'liqa. Në thonë, në që përdojna, inshallah, me lejnë Allah, në atë që shëndorën Allah, së më tëra, i më të mje thotë, inshallah, 100% këna fitua. Këta jam të thonë, inshallah, me thonë, inshallah, ama na fitojna. Ka ndonë nëse kanë fitua. Që ka qenë i më të mje, rahim Allah, tala, deri sa, me një periud, prej periudave, deli i më të mje, rahim Allah, tala, dhe balfaqohet me kazanë, me njëni periud hëtëse të tyre, dhe banë polemik. I kanë mbledhë ulematat i zamanit, që është mbledhën shumë ulemat i zamanit, Allah të mësof gjendin në mëjtë pejgamberi së vëslem. Që thotë Nasr al-Fahdi, rahim hafidhe Allah ta'ala, nuk kam pa për juth kohore që ulemat kanë trahtu dinin Allah ma shumë se këtë zaman jo. I bënë, thotë Nasr al-Fahdi, një për djetarët muslimanve, muhadith për muhadithave, djetar i madh, kolos i dijes, thotë kam lezu krejt historinë, komplet, pita Ademi a.s. Dhe deri të na, krejt, s'kum pa najherë që kanë trahtu djetarët, ma shumë se zamanin tonë. Allah për misof gjendë. Në këtë zaman, Ibn Tejmijën e kanë qurë të kazanë, polemik me bo, me kazanë. Shpanën me kazanë, ushtrinë e ka, tatarë. Fobi kanë posë për tatarëve. Kanë menu që ato zvdej, sëmitën. Për kështë shak, El Iz Ibn Abdus Selami, kur kanë ardhë delegatët në Egjipt, i ka vra delegatë. Me i ka lëzu për pëllot, edhepse delegatët nuk vritë, është kjo konvenë, ndërkomtare, përhershme, në përket popull ka qenë që kur vjen delegacion prej një popull, popull tjetër, delegatat nuk vriten. El Is Ibn Abdus Selam e ka thikt, e ka vra. Edhe i ka varë në Egjipt, në Kajrë e ka vra. Që mi ka du njerëzve që këto vriten, këto s'hojnë njerëzve, edhe këto janë njerëz të kur ju. Kjo, një prej të mirave të Is Ibn Abdus Selam dhe ka qenë prej e sharive që e kundështu e lisunetin edhe gjëmotë, mi po kjo është një pikë shumë rëndësishme, kur El Is Ibn Abdus Selam ka dalë kundër pushtetarëve zullumqarë. Se ka shumë prej rabiovëse dhe sot, kur të përmend dikush prej djetarve të zamanit tonë, prej djetarve tonë, El Iz Ibn Abdus Selam i thënë, pa dhe pa i ka qenë e shari, ka qenë. A i ka qenë e shari, ama së dinë nga pasë mirë, musliman ka qenë, ka ranë në dyshinje prej dyshinje të sharizmit, ama kundër pushtetarve, zulum qarë, qafira, ka qenë i pare. Rahimullah ta'ala. Polemike gjatë, mes Ibn Tejmijes edhe kazanë. Edhe Ibn Tejmijes, që ka bojë Ibn Tejmija? A ka bojë që shkan bojë pjesat dërmuse ulemat të zamanit? Ava kanë bo që shka bo një pjesë e vogël e ulemat të zamani, ja, që shka bo kjo pjesë e vogël. Karshë, krejt, hakin, fjallën e Allah dhe fjallën e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Ulemat tjerë që kanë qenë për rreth, i kanë grej petkat, i kanë mledh petkat. Pse? Kanë thonë, kur t'ja heke ta shkrini Ibn Tejmijës, më s'nalag e gjaki. Doslar, shokën që, bashk, kanë shku bashk të kazanë. Këto janë mledh, mës t'i stërpi këtë gjaki Ibn Tejmijës. A Ibn Tejmija ma ata, si jo Mahmedi ma herët, si a djetari tjetër ma herët, para Ibn Mahmedi, rahimullah ta'ala. Kanë dalë, e kanë kry mabetin, kanë dalë,
edhe janë larguar. I kanë thonë Ibn Tejmijës, për pak sa nuk na shkatrove. Për pak sa nuk na shkatrove. Janë larguar Ibn Tejmijë, kanë lënë vet. Prejnë pallatin e kazanit, kanë lënë vet, ata kanë shku vet. Këto që janë larguar vet, kanë dalë hajnat për rrugë, i kanë zhvesh, tullak i kanë lënë. Ja kanë marrë me pasuni, çka kanë pasur me veti krejt. I kanë lënë tullak. Ibn Tejmijë ka dalë krejt për pallata, me prit deri në shtëpinë e vet. Rahimullahu ta'ala. Që ka qenë qëndrimi Ibn Tejmijës, ka si këti zullumqari në atë zaman. Ky zullumqar, ja ti zamani, është shumë i ngjajshëm, mos thami njëti, me zullumqarët e zamanit ton. Me zullumqarët e zamanit ton, të cilët dit edhe nat, burgosin musliman, vrasin musliman, përdhunojnë motra muslimanë dhe këshëmë rrë. I njëti ka qenë. E tash, hinë një tube, edhe këshyre gjendin e djetarëve të ti zamani, se si është. Një lloj djetarëve, edhe një lloj qitë djetarëve, edhe krasëve me Ibn Tejmijën, edhe djetarët ati zamani, Allah i në boft prej grupit të Ibn Tejmijës, e Ibn Ahmed dhe djetarëve tjerë, të cilët e flasin të vërtetë dhe nuk i friksonë në skunë në rrugën Allahot, në rrugën Allahot, subhanahu, subhanahu ta'ala. Ki ka qenë që është qëtatarëve, në kone Ibn Tejmijës, rahimullahu ta'ala. Si është fut laicizmi, edhe sistemet tjera në tokën e muslimanëve, në këtë periudhën tonë, periudhën tonë kohore. Do më thonë 200-300 vite, ma herët për periudhës që na jetojnë. Kjo fillon duke këthyve në historikon e hershëm të perandorisë Osmanë. Historikon e hershëm të perandorisë Osmanë. Në vitin 1453, në vitin 1453, Istanbuli bje në dorën e Muhammed Fatih, një prej udhëheqësve, prej sultanëve të perandorisë Othmane, apo siç disa e quajnë Khilafet Islam, e përse s'ka pas lidhe me Khilafet. Perandorisë Othmane, në vitin 1453, pushtetin e Istanbul të merë Muhammed El-Fatih, dhe ka një numër djetarë që ka nalu në mendimin se kjo ka qenë qlirimi që ka, paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po më e sakta këtë konstaton edhe hoxha dietari Ahmed Shakir, se më e sakta nuk është shërim, ka mendosur shërimi tjetër që ka marrë me tekbira. Do ekstrem ignoranta mendojnë se kishte shërimi Erdoganit para do vjetë me tekbira, është shërim, dhe kjo është ekstrem në shumë lart. Për shkak se kjo qeveri Erdoganit nuk është diçka tjetër vetëm se një qeveri skuret tatarëve që ka qenë kone Ibn Tejmijës, rahimullahu ta'ala, dhe vazhdueshmëri e qeverisë së Ataturkit që shohim tash në vijim. Në vitin 1453, perandoria Osmane e sundon Istanbulin, para Istanbulit e dirnën, e dina historinë që shka ndodhë qërimi Istanbulit, mirë po ajo që është interesante, se në këtë periud kohore, perandoria Osmane ka pas pushtetin dhe qeverisën dhe forcën. Me gjithat, krishterët që kanë qenë në kufit, do më thomë, në kufive të perandorisë Osmane, kam pas të drejta të shumëta. Jo të drejta që i siguron ligji Allahut subhanahu wa taala. Nuk jam të fol për të drejta, por shkak se kanë krishterët dhe jehudët në shtet islam kanë të drejta të tyre, të pacënueshme, që zgjozon mi prej kërkosh. Në qoftë se i prek ato dikush, muslimanët i dalin krah. Kështu është ligji Allahut subhanahu wa taala. Ne po flasim për disa të drejta të shumëta që ka pas nga ana e perandorit të atij zamani, që s'kan qenë ligjin e Allahut subhanahu wa taala. Saqë i është lënë atyre lirshëm me thirr në fejnë e tyre, me i shfaq festat e tyre që i kanë pas, edhe shumë e ratë që janë në kundështim me ligjën Allah s.w.t. Për shkak se të krishterëve lejohet me i zbatu, me i ba festat e tyre, veç në kishë mrejna ose në shtëpit e tyre. Në rrugë, jo. Në rrugë, jo. Në rrugë zbaton ligji i Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe nuk kanë dyshu gjenda prejtje Muhammed Fatih deri te Sulejman Kanuni, i njohur prej këtij llogari, qëllë prej këtij novkë Sulejman Kanuni, ta ludon di se çka ka bëu ai. Që Kanuni ta ludon se çka ka bëu ai. Në vitin 1536 e lirojnë mbretin e francezëve prej burgut perandoria Osmane, e i cili ishte në burg të mbreti i shpanjollëve. E lirgojnë, e lirojnë
dhe e përcjellin për në vendet e tyre. Dhe pas këtij lirimi ndodh një marrëveshje mes pranërisë osmane edhe francezëve. Edhe në këtë marrëveshje, edhe se pranëria osmane tani më në këtë periudhë kohore Sulejman Kanuni ka arrit kulminacionin e pushtetit të tyre, ka pas mundësi çdo vend me sulmua për shkak pushtetit që kanë pas fuqishëm në tokën e Allahut subhanahu wa taala. Megjithatë, marrëveshja që kanë bën me francezët ka qenë marrëveshje në favor të francezëve, jo në favor të muslimanëve dhe shitit të muslimanëve. Kjo marrëveshje e cila vjen pastaj më vonë, marrëveshje të tjera që kanë bërë pranëria osmane me francezët në favore të shumta. Në çfarë favore? Një prej favoreve është se nuk ka pas mundësi dikush, një prej favoreve që ka qenë, është se francezët, do thon perandoria e franceze apo mbretëria e franceze në krye me papën, kanë qenë përgjegjës për çdo krishter i cili jeton në territoret e perandorisë osmane pavarësisht nacionalitetit që e ka. Franca ka qenë përgjegjës. S'ka qenë perandoria osmane. Dhe kjo është pushtet mbrena shtetit të perandorisë osmane. Në qoftë se dikush ka pas nevojë apo është detyruar me ngrit padi kundër një të krishterit në shtetin islam, s'ka pas mundësi me ngrit këtë padi pos duke marrë leje prej konsulatës së francezëve në shtetet e muslimanëve. Ku ka pas konsulata, pa marrë leje prej tyre s'ka mujt me ngrit padi. Kanë shku derin këtë, do më thonë, këto lehtësime të shumëta që ua kanë dhonë njerëzë, pse ua kanë dhonë këto lehtësime, djetarët e cekin, kjo kanë dohë për shkak se Sulejman Kanuni e ka pas gruje një të krishterë, që kanë dhonë ropë prej Ermenëve. Dhe rjedhimisht prej kësajna, historikisht argumentohet se Sulejman Kanuni ka vrarë krejtë fëmijët e vetë që ka pas tjerë, që pushtetin i alon djalit kësajna. Edhe kështu ka ndodhë, Sultan Selimi pasaj ka alon pushtetin djalit kësajna. Deri në atë periudhë kohore, ku jehudët e Domes, apo të njohur tek njerëzit kemalistët, që kanë qenë jehudë të Domes, dikun Domes zhvun ka Ukrajina tash prafërsisht, i kanë fut kthetrat e tyre në pushtetin Osman fuqishëm, sa që Britania, Belgjika, Franca, pa më vonë edhe Amerika, kanë pas gjykata të veta në pushtetin e Osmanëve. Popullata më kthye atje. Problemet më i kthye atje. Dhe vendosja shumë ligjeve, para ardhjes së ligjeve, nga ana e kemalistëve, këtij të parit të kemalistëve, se s'po duas me jamojt men emnin, Kemal Atatürk-it, në vitin 1920 diçka, që ku ka vendosë kushtetun e parë, para kësaj, në perandorinë osmane ka pas shumë ligje tjera të vendosëra të ligjet e tregtijës, e ligjet edhe shumë ligje tjera. Francezët, edhe pse, perandorinë osmane ka pas pushtet të fuqishëm, shumë të gjonë, flotat e francezëve kanë lëviz lishëm në çdo ditë ku ka pas pushtet perandorinë osmane dhe s'kan pagu dogana. Kurse muslimant kanë pagu dogana. Muslimant kanë pagu dogana, me malat e tyre, tatime, këshmërat, të krishterët dhe jehudët që kanë prej francezët dhe të tjerve, nuk kanë pagu dogana në perandorin osmane. Pse kanë bo këtë? Në e cekëm një prej arsujeve, edhe arsuje tjera që muna mi ndërgjur prej njerëzve, që mi u tregu atyre për zërgjërsin e islamit edhe... Mare, ujkët si ka dhotë buci. Ujkët një ka dhotë që unë jam shumë njerimi. Ujkë është ujkë. Ujkë është ujkë tajs, a i zdi mirë. Nuk i ndryshon tabiati ujkut. Që a tha njëni prej arabët të vjetër, i dhe kene të tiba u tiba asuin, thela edhebun ju fidu, wala edhibu. Në qofë se, në të shmërije prisht, zban dobi as edhebi, as edukatori. As tërbija, as aj që të ban tërbija. Zban dobi. Tabiati është i keqë. Pse ka ndodhë kjo? Po dalë pitemi shkurtimisht, a ma është më nënci, për njerëzët cilët në arturën këtë dunjo. Duke e isë një gjuetar, në shkretin, e ka po një ujkë coftë. Dhe afer ka pos klishën e vogën. Ju ka dhimë dhe ka marrë klishën, e ka marrë të shpia. Edhe i ka dhonë, e ka rritë klishën e ujkët, e ka rritë me tamlin e deles që ka pos në shpia. Dhe kadal-kadal, me kalimin e kosë, rritët ujku, bashkë me dele. Ujku,
bashkë me dele, me tamlin e deles. Një ditë del ki për gjeti, kur kthehet, eshe delen barkun e çantë. Arabët kanë qenë të njohur për njohin e tragave, ka hecë, ka fsha njeri kështë më ratë. E ka për cilë, kur e ka po ujkën, me një kodër atje naltë. Edhe ju ka drejtua. I ka thonë, po kusht kalzoj ti që nanën e ki pas ujkë? Pi ka e ditë që ki pas nanën ujkë që dush me hangë delen? Kusht amësoj ti këta? Ti e rritë. Thotë, unë të kumë rritë me të mlinë asajna. Ajo të ka rritë, ka eduku ti e. Kusht mësoj ti që je ujkë? Edhe si e dele? A pas ta tha. Ama kur tjetë tabijati, ajo natyshmëria, mrena, e keqe, nuk ban dobi as edukata, edukatorit, as tamli deles, as rritja me delen, as kur gja. Zban dobi. Dhe kështu është gjendja njerëzë, kur është kështu tabijati, o, zban dobi, bëdjave. Ek, largo. Pra, janë fut të ligjën për Andorinë Osmane para se me orë kushtetuta e Kemal Atatürk-it në vitin 1928. 3-24 më zgabofsha, kur definitivisht e kanë hedhë prej dispozite hilafetin që kanë qujtë ata, tharë, s'ka qenë hilafet, e? Ka qenë vëzhushmëri e përëndoris e pushtetit që kanë pas ata të Osmanëve, dhe i kanë hedhë poshtë dy ministrit, Ministria Shëriatit edhe Ministria Vakofit. Se s'kan pas nevoj për Shëriat, s'kan pas nevoj për Vakof, pse, se feja është Allahut, krishteri mu më konë krishter, jehudi, jehud, muslimani, musliman, e vatani është i gjithve. Që do me thonë, feja është Allahut, ama toka është e jona. Shribe, kjo vatani është i ketve, ama feja është Allahut, feja Allahut, kjo është e jona. E Allah thënë Kur'an, ela lehul khalku wal emr. Allahut i takon krijimi, pra vatani që është i krijum, është i Allahut, edhe el emër, edhe vendosja. I takon vetëm Allahut, Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në këtë mënyrë e kanë hedhë poshtë komplet përëndorin Osmane dhe është implementue kushtetuta e re e Republikës së Turqisë, në të cilën Republikët të jenë të barabart të krishtert me muslimant me jehudët të bardhë, me të zitë, nacionalitetet të ndryshme, krejt janë të barabartë me ligjen. Dhe kjo kushtetut e re e Turqisë nuk është diçka tjetër, vetë se vazhdueshmëri, vazhdimësi e kushtetutës së Atatürk-it. Pse? Por shkak se sa dekada prej asaj periudhe kur e kanë ndru ata mendojnë ato disa parimet të Atatürk-ut, ata çdo herë që e marrin pushtetin shkojnë dhe betohen para Atatürk-ut. Shkojnë dhe i bin sejdë Atatürk-ut. Shkojnë dhe i bin sejdë Atatürk-ut. Bile në shumë vende kanë obligim me janë dëgju himnin Atatürk-it para se me hinë shkolle, para se me e bo këtë edhe kështu më radhë. Dhe më thonë, kjo kushtetut, këta qeveritar, nuk janë diçka tjetër, pos qeveritar s'kur në kone tatarve, që e lezojnë kulluvallajnë, kër shkojnë gjami, na ja shere, ledzojnë, e, nërën di kanë tupi cigare për u dhe, edhe dhe këshu më rafë. Njeqë kur tatarë. E gjykimi tatarë dhe, po i letë, qafire kanë qenë, ama këto, ja, këto matë mirë. Situata është e njëjtë. Situata është e njëjtë matë tatarëve edhe me kushtutët të cilat po gjykohë sot tokat e musliman dhe jashtë disa vendet ku gjykohë ligjë Allahot subhanahu wa ta'ala. Në të vazhdojmë, insha Allah, ligjërat në ardhme të flasim për Egjiptin, Arabin Saudite, Afrikën Veriore dhe nën kontinentin Indian, se si janë futë kushtetutat jo të Allahot subhanahu wa ta'ala, dhe të vazhdojmë pastaj me ciklin arshëm. Lusëm Allahon që Allah të në ebë kuptim të fejs, lusëm Allahon që Allah të në mëson të vdes, nuk e qenë faqebarë me fejnë Allahot së në të na, nuk e qenë Allah i knaqër me neve, lusëm Allahon që Allah të në mëson që lëmë këtë dunjon, dhe të ngrisim fjallën Allah, s.w.t. dhe të përshim fjallën e kufrit dhe të një fakut. O subhanëk Allahum, bihamdik, shudhan, la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilaik.